kena dashuri. Çiga sa është prani dashuri? Valla sa është prani imi. Sa është prej dashuri? Shumë. Kur kemi nevojë për dashuri apo për një përçafim, duhet të guxojmë ta kërkojmë atë. E sa janë qytetarë që kërkojnë dashuri dhe japin, i shohim përgjigjet e tyre. Na tregoni sa është prani dashurinë. Çdo mundësi që e kemi. Atë ma vërteton kjo e dashura jote. Vërtetoja. Ta tjetër që po. Faleminderit. Dashurinë me fjalë të mira. Cilat janë ato fjalë që i përdorin? Po, të duaj si krejt që e përdorin. Falë, mësëm... Duaj se diçka. Ato janë zankanshme për dhe çdo mëngjes. Po, cilën e thuti mas shpeshte? Po, zemër, du, bërë manikapë, si. Jo, vëllës... Kujt një shpri dashuri? Ska në kujt? Doshërës, nonës, njerëzë që i danë shoqni. Po, të gëzit që kam dashur? Ja. Nuk i di unë aki, po njerëzë për shambull që i danë shoqni, së të afrmeve tu. Po, besoj që shumë. Cilat janë fjalë që i përdor për me i shpri dashuri? Ka fjalë shumë, ta është me i kategorizu janë. Vëllaj, në dyja. Vëllaj, mire kemi që u fërtë mire. Edhe kem ndërru janë e tjetërën mirë për mëra. Cila është një fjallë që a thu gjithë për mja shprej dashurin? Sfa dit është me këtë treja, të falem deri. Cila është një fjallë që da ka shprej dashurin? Sfa di, vëlla, që më të përgjithë më të përgjithë. Se të s'kena dashuri? Se më rët jam tri? Mati, na prishna me këtë sanë. Jo, vëlloj, s'po të kuptoj pasha zutin. Fjallin dashuri nuk me kuptana? A, po, jo, dashuri e na, që këpë 60 vjeti ku mbo, shfar për të vinë ma shumë, 66. Po, që shë shprani dashuri? Cilat fjalli, thëni, për me a shprej dikuj dashuri? Ja, bëj na si na mitë, mo, për me a shprej kërkuj dashuri. Dashuri e s'ko mosh? Shpë i s'ko kjo ko mutë, jë me tri shkon, plihokë moj hangër, dvetët. S'ko dashuri kësa. A, kjo brekëm pik dopt, a? A, shumë. Qika, sa është prej një dashurin? Jëtë se shprej jo. Po doj, një o fartë. Kërë ka një rja e ke shprej? Për shumë zëtë njërë, s'kom pas vakët. Tu për në. Jo, cira u ka një fjallë për shumë që e ke thonë gjithë. O, unë e kom ma pikë gostivarit, atë ndryshe jënë. Nuk janë si këtu ujtë. Shumë pak. A ma shumë ki qep më dasht, a me i dasht? Një kësish dyat. Cile atë jëndo fjallë që përshamot ti i përdur për mja shprejt dashurin dikujt? Êshtë më varet nga pikpomja se qëfar personi është edhe nëse e meriton ato atëhere shprejit, nëse se meriton ju. Sa e shprejni dashurin? Shumë nësa. A ki qef ma shumë më dasht, a me i dasht? Ma shumë kom qef me i dasht. A ki qef ma shumë më dasht, a me i dasht? Me i dasht, ma shumë, kam qef. Po shpreshe dashuri ma shumë? Po, si pas me jetë, ndasht të zosht ashtë. Muna alo se këmë shpëri dashuri për veti, kështo në ashtë në i kërësh në i sajnë të në erë. Qaj ke thonë? A, s'po di fjallë ndryshme, s'po di shumë dhe thonë, në ashtë zemër, luqë, shpirt. Sa është prani dashurin? Unë mendaj që ndi të sot dhe shumë pak e shprimi dashurin, ku dashuria normal është qelë si i sukseset për me pos një familje së nëshë dhe një shëshni së nëshë. Ja, s'kim, këna zi se në më mirëqë. Po që, kështë të full me grunë telefon edhe po dojë hajtë thëja një fjallë që i thu gjithë për shamë. Hajtë që të? Ja, ja shprej kur shkaj në shpe. Që shëtë, që kemi thonë? Ju e dene që akon me i thonë. Sa shka? Sa është prani dashurin? Sko dashurin.